Fushata elektorale sa vjen dhe bëhet me nxet kushari dhe sulmet ndaj kundërshtarëve politik sa vjen e shtohen. Gjatë një takimi elektoral në Tiranë, kryetari i komanduari PD-s Engeleda Libeaj ka shënjestruar tre politikanët që kanë dominuar skenën politike në vend. Alibeaj i bëri thirrje spakut që të hetojë sa më shpejt jetë e mundur Treshen, Berisha, Meta, Rama. Këta të tre duke filluar nga Rama, halli më i madh që kanë është cili ministër po më shkon në burg këtë javë. I ka dy ministra në burg, i ka dhe dy deputet në burg, të njëjtin hall ka edhe Berisha, njëjtin hall ka edhe Ilir Metaj. Po çfarë oferte është kjo për shqiptarët? Kush më shumë nga këta të tre frekuenton spakun, frekuenton drejtsinë? Kjo është çështje e drejtësisë, të merret drejtësia një orë më parë, thot Alibeaj.